Eva, good luck. Përpjekja e avokatës shqiptare për të ardhur me notë nga Otranta në Vlorë ndërprej pas 28 orësh, pasi 36 vjeçaria shfaqi probleme shëndetësore, të cilat e bën të pamundur vazhdimin e sfidës së saj. Pasi notoi që gjithë natës, paraditjen e kësaj të premte, e buzë shfaqi probleme në të folur si pasojë e kripës së tepërt në pjesën e gojës, por edhe të një pickimi nga një kandil. Megjithatë, mjeku shpjegon se tashmë gjendja e saj është e qëndrueshme. Në momentet e para ajo artikulonte, por nuk komunikuam, nuk dëshim ta lodhim, po që tentonte që të përgjigjej pyetjeve. Se ishte një gjendje lodhe, jo se ishte në një problem i vojtjes. Edhe pse sfida e saj mbeti e papërfunduar, të afërmit dhe ekipi shoqërues i Evës ndihet krenar për të gjithë atë se çfarë ajo arriti. Jam shumë e gëzuar për Evën, jam tema se të gëzuar, është një shqiptare vërtet. Është një vajzë patriote. Ajo është mirë, tani është në gjendje të qëndrueshme dhe kjo është çfarë ka rëndësi. 36 vjeçare shqiptare jeton dhe punon në Australi dhe këtë nisma ajo kishte cilësuar si rikthim në tokën e gjyshit të saj.